Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kreret e shtetit, prezidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kanë kërkuar që t'i bëhet trysni servis për zbatimin e marrëveshjes në tërësi dhe jo vetëm të një pike. Osmani tha se kërkesa që asociacioni i komunave me shumicë serbe të jetë parakusht për zbatimin e nenave të tjera të marrëveshjes nuk e ndihmon procesin e dialogut, ndërsa kryeministri Kurti potensoi se asociacioni është pjesë e marrëveshjes, por nuk është vetë marrëveshja. Në anën tjetër, ambasadori gjerman në Kosovë Jon Rode tha se Kosova nuk mund të mjaftohet vetëm duke folur për vizionin e asociacionit, por duhet të hartojë një draft. Vizioni më i mirë, drafti më i mirë për Kosovën mund të hartohet nga vetë Kosova. Mirë po, një vizion nuk është një draft, kështu që na duhet një draft nga Kosova së shpejti, që ta shohim se çfarë idesh konkrete ka dhënë për asociacionin, ka thënë diplomati gjerman. E ndërko për asociacionin, Gjeveria Kosovës tashmë është përcaktuar se preferon të ndjek modelin kroat. Por, modeli kroat dhe Tirori Jugor janë dy prej modeleve më të dëgjuar a ditëve të fundit për këtë çështje. Kurti në Bruxelles, por edhe në Prishtinë, po e promovon modelin kroat, ndërsa austriakët e shohin Tirolin Jugor të Italisë si zgjidhje për serbët e Kosovës. Këtë rithekësoi edhe eurodeputeti austriak Lukas Mandel. Derisa modeli kroat vepron si këshill kombëtar i serbëve dhe merret me veçqeverisjen e serbëve që jetojnë në Kroaci, si dhe me aspektin e të drejtave të njerëzit dhe të integrimit të tyre në shoqërinë kroate, Tiroli Jugor është provincë autonome me nivel të lartë të veçqeverisjes, me të drejta të zgjeruara legislative dhe ekzekutive dhe një regjim fiskal që lejon të mbajnë për vete 90% të ardhurave. Mirë po, diplomat dhe njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare e shohin si autonomi territoriale që nuk bën të përdoret në Kosovë. Njëra ndër pikat e marrëveshjes së arritur mes Kosovës dhe Serbisë në orë është edhe formalizimi i statusit të kishës ortodokse serbe. Por në një raport të publikuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit për Lirit Fetare në Kosovë për vitin 2022, përmendet edhe pasbatueshmëria e akt gjykimit të gjykatës kushtetuese sa i përket manastirit të Deçanit. Po ashtu në raport përmenden deklaratat e presidentes Osmani dhe të kryeministrit Kurti lidhur me këtë çështje. Hapësirë të konsiderueshme në raport ka marrë edhe çështja e muslimimit në shkollat të vajzave me mbules, si dhe fakti se Kuvendi ende nuk e ka miratuar ligjin që e rregullon statusin juridik të bashkësive fetare. Të djelen nis ushtrimi më i madh ndërkombëtar Defender Europe 23, i cili do të përfundoj me datën 2 qershor. Kosova do t'jetë një koqire kësaj ngjarjeje ushtarake me pesh, e cila drejtohet nga ushtria shteteve të bashkuara të Amerikës për Evropë dhe Afrikë dhe përfshin ushtritë 25 shteteve, me pjesëmarrjen e mbi 22.000 ushtarakëve. Ceremonia hapjes së ushtrimit më të madh ndërkombëtar në Ballkan do të bëhet me datën 21 maj, duke filluar nga ora 11:30 në sheshin Skënderbeu në Prishtinë. Edhe gjatë ditës së sotme pritet të vazhdojë gjykimi ndaj krerëve të UÇK-s Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Kresniqi e Xhep Selimi, të cilët gjenden në paraburgim në Hagë. Dëshmin edhe sot do të vazhdoj dëshmitari i katërt. Kujtojmë se dje mbrojtja ish krye kuvendarit Kadri Veseli i ka përfunduar pyetjet për këtë dëshmitar. Procesi gjyqësor ndaj Thaçit dhe të tjerëve ka filluar me datën 3 prill të vitit 2023 me deklaratat hyrëse të palëve dhe deri më tani janë dëgjuar 4 dëshmitarë. Raporti i Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim ka parashikuar rritje ekonomike për Kosovën prej 3.5% për vitin 2023 dhe 4% për vitin e ardhshëm. Për post Kosovës, raporti përfshin edhe vendet e Ballkanit Perëndimor, ku në bazë të dhënave, Kosova pritet ta ketë rritjen më të madhe ekonomike në rajon. Sipas Berzhit, prodhimi në Ballkanin Perëndimor parashikohet të rritet me një norm prej 2.2% në vitin 2023. Të nërër shikues, ishin këto të gjitha informacionet dhe përgatitura dhe për këtë edicion të lajmeve, bashkë dhe të takohemi në edicionin e orës 11. Faleminderit për vëmendje, mirë pafshim.